munit dëshmorëve të luftës të ushtrisë shërimtare të Kosovës, po dhe falë faktorit edhe miqve tonë ndërkombëtar, cilët na kanë ndihmu dhe sot jemi si shtet edhe realisht na duhet me bashkëpuntu bashkë me ta nëse kemi plane për të hi në Evropë. Ne e dim fort mirë çka e presin Kosovën, këta politikan e din fort mirë, edhe këta që kanë qenë një kohë gjatë në opozitë dhe që një farforme s'kan lënë gur palkund, qoftë edhe në trupat policëve për me ardhë në pushtet, mirë që kanë ardhë në pushtet, s'ka kur gjë të keqe, po pushteti ka rregulla tjera. Realisht ka përgjegjësi, ka detyra, ka obligime. Është për fat mirë që për herë të parë do të thotë një subjekt politik ose një qeveri e përfundon mandatin me shumicë historike të votave, flas për vetëvendosjen. Në këto zgjedhje nuk i dol rezultati ose dëshira të cilën e pat zoti Kurti, i lypi 500.000 vota, nuk e mreu atë rezultat. Votuesi ky popull një farforme dënoi edhe pozitën, po edhe opozitën, për shkak se edhe të opozita nuk kemi numrat kënaqshëm kur flasim për subjektet politike, dy prej cilave janë më të mëdha, po edhe për këto të cilat janë më të vogla. Si fund, unë po du me besu që duhet krijohet një unitet politik, për shkak se haris Kosova nuk është në pozicion të mirë si shtet. Ne po jetojmë rrethana të vështira, jo vetëm si Kosovë, po flas si geopolitik, si botë. Nuk po dihet në cilin shtet më të fuqishëm të Evropës nesër mundet me ndodhë ose me u ndez një konflikt i ri. Bota është polarizu shumë, nuk është më Irani botënor që ka qenë. Se kemi luksin të vazhdojmë edhe realisht, nëse këta politikan e kanë mendësinë që Kosova është kthiza, në thojza, edhe krejt bota sillet rreth saj, atëherë në rregull, unë ashtu nuk e shoh. Unë po shoh se jemi keq si shtet, me një politik fragile, me një politik e cila është ka kalkulon puro për interesa personale, krejt gjitha partit politike, pa dallim, i takon subjektit më të madh politik, bara më e madhe përgjithësisë, po flas të zoti Kurti, nuk bëhet për kiameti, hade, okej, se tash, në çfarë verzioni kemi ardhur. Zoti Kurti ka këmbgul, mos me ndru emrin Albulin Haxhiu, që s'kam kur gjë kundraj figurës zonis Haxhiu, po oponenca jote ti ki nevojë për votë. Që kjo pjesë, qëto subjekte politike, për shembull, e kemi një deklarim të AK-s, haptërezi, pa kushte, i cili thotë që veç në rrogë kandidatën, i ki votat e mia. Një farforme nuk po e kurxon. Po kjo po interpretohet që po i kallzon, kanë me nominu. Po, dëgjom, atëherë, nëse na kem një politikë e cila nuk po prodhon zgjidhje të këtij ngarshi politik, po flas për pushtetin, këtë rast, në thojza, pushtet s'ka se dhe këta tash kanë shku, domethënë, po pritet konstituimi i institucioneve të reja, nëse zoti Kurti vetë s'mundet, si ka numrat, atëherë duhet me u mbështet ose me u rreshtu te një subjekt politik. Po tash janë dy argumente të betonizume prej